Shqipëria dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës nënshkruan një marrëveshje të re ekstradimi që zëvendëson traktatin e firmosur në vitin 1933 nga Faji Konica. Në ceremoninë e mbajtur në Pallatin e Brigadave, ministra e Drejtësisë Tilda Gjona i tha se marrëveshja është përshtatur me veprat e reja penale dhe legjislacionin e ri. Me marrëveshjen e re realizojmë zgjerimin dhe përditësimin e kategorive të veprave penale për të cilat mund kërkohet ekstradim nga palët. Duke përfshirë tashmë edhe veprat penale më të reja, si ato me karakter financiar, tatimor, doganor, korrupsion, veprat mjedisore, veprat në fushën informatike, dhe çdo vepër që dënohet me heqje të lirisë për një periudhë maksimale, prej më shumë se një viti, apo një dënim më të rënd, me përjashtim të veprave penale me karakter politik. Ambasadori amerikane në Tiranë Yuri Kim, duke bërë thirrje që marrëveshja të miratohet pavonesa, tha se ajo përbën një instrument të ri të luftës kundër krimit përmes kapjes dhe dorëzimit të personave të kërkuar në dy vendet. Fush veprimi e zgjeruar për të pasqyruar konceptet moderne në luftën kundër krimit dhe natyrën e fortë të marrëdhënies sonë. Ky traktat siguron një tjetër armë të fuqishme për të dhënë fund pandëshkueshmërisë së kriminalëve. Diplomati e SBA-s shfrytëzoi fjalën në pranimin të kryeprokurorit të përgjithshëm dhe kreut të SPAK për të mbështetur edhe një herë hetimet për goditjen e korrupcionit në nivele të larta. Ne nxisim dhe mbështesim punën e paçmuar të prokurorisë së posaçme në çështjet më të rëndësishme kundër korrupcionit të nivelit të lartë dhe kundër krimit organizuar.